detaje, pse është e rëndësishme dhe sa e rëndësishme është në fund të fundit një konferencë e tillë? Absolutisht po, për mbleonin së parë ju them që është fjala për CPAC-un, është fjala për lëvizjen e madhe republikane konservatore të Amerikës, e cila për herë të parë si lëvizje zhvendoset në Evropë për të ndërtuar një konferencë me vlera të cilat do të vinin si një mbështetje e shtuar konservatorizmit evropian. Pra, kam qenë i ftuar në cilësinë e themeluesit dhe udhëhesit të koalicionit shqiptar për familjes edhe jetës, dhe për të thënë vërtetën, në fakt ka qenë një konferencë me shumë vlerë. E organizuar nga qendra për të drejtat themelore të kësaj organizate në Hungari, gjithashtu e mbështetur nga Unioni Konservator Amerikan. Tema kryesore e konferencës ka qenë Zoti, familja edhe kombi. Natyrisht ka pas disa nën tema të tjera, të cilat janë me shumë interes, nën tema të cilat janë trajtuar me shumë nivel të lartë komunikimi nga ekspertë fushave të caktuara, nga senator, ish senator të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Fjalën kryesore në hyrje të kësaj konference e mbajti kryeministri i Hungarisë, Zoti Orban, i cili pati një mesazh shumë dimensionalesh lidhur me arritjet e këtyre vlerave në mbështetje të vlerave konservatore në mbështetje të familjes në Hungari. Nëse në fund të kësaj interviste do të mëoni që të mbase të nënvizoj disa elemente të cilët ne mbase në vendin tonë Shqipëri mund t'i sjellim si një mendim që çdo qeveri majtas apo djathtas mund t'i adoptojë për faktin se të gjithë ne na mundon familja, të gjithë ne na mundon kriza e familjes, dhe jemi duke përballur me një nga elementet kryesorë që nuk kemi se si të qëndrojmë indiferent për balti, që është shpopullimi i vendit. Problemet që ka familja, mungesa e asistimit me politika të mirëfillta të cilat do të vinë në mbështetje të familjes. Pra, duke qenë këtu në këtë konferencë, jo vetëm pash, por gjithashtu edhe shënova, mjaftueshëm materiale, ide, mendime, ka marrë takime me personalitete shumë të rëndësishme dhe të nderuara dhe me shumë mundësi, shumë shpejt, kjo lëvizje do të vinë në Tiranë dhe do të kemi një organizim të përmasave të ngjashme me këtë në vendin tonë. Një nga temat që është trajtuar ishte civilizimi perëndimor në sulm, përballë me natyrisht agjendat globaliste, agjendat të cilat lidhen në mënyrë direkte me atë që hera herës në vendin tonë kur ne dëgjojmë nga shumë pak individ artikulohet në media, tingëllon sikur është teori konspiracioni, por në fakt nuk është. Një temë tjetër është tema e cila u trajtua në këtë konferencë, besimi tek Zoti, pra rëndësia e ndërtimit të shtyllave të moralitetit, shtyllave shpirtërore në forcimin e familjes. Një temë tjetër shumë e rëndësishme që besoj dhe ju do ta shikoni me interes është betejat kulturore në media. Babai ishte tema e ditës së sotme, babai është burr, ndërsa nëna është grua. Pra një temë e cila duket deri diku paradoks, pra se cila është nevoja për të theksuar një temë të kësaj natyre, por duke pas parasysh lëvizjet LGBT edhe agjendat globaliste të cilat në Evropë janë duke avancuar, folësit edhe organizatorët e kësaj konference e kanë trajtuar me shumë kujdes edhe me shumë të vërteta të cilat na lanë pa fjalë gjithë ne që ishim aty në këtë ngjarje. Konservatorizmi si një vlerë dhe rizgjimi i konservatorizmit në kontinentin ton, natyrisht edhe siguria kombëtare, çështja e sigurisë kombëtare e tjerë që janë trajtuar në këtë konferencë. Kjo konferencë është përshëndetur dhe nga ish presidenti i Shteteve Bashkuara të Amerikës, Zoti Trump, i cili përmes një lidhje me video përshëndeti konferencën dhe natyrisht shprehu keqardhjen që në pamundësi për të ardhur fizikisht dërgoi këtë mesazh. Pra, shikojmë që këto lloj konferencash, këto lloj ngjarjesh janë me shumë vlerë, me një vlerë e cila në thelb është ideologjike, është doktrinore, mendimi i konservatorizmit të djathtë, deri diku i munguar në të djathtën shqiptare përgjatë të paktën dekadës fundit, por natyrisht një mendim i cili përkthehet në politika të prekshme sociale, të cilat mbështesin familjen edhe shoqërinë si një tjetër. Kam parë hungarez të lumtur, kam parë familje të cilat mbështeten nga qeveria e tyre, mbështeten përmes politikave sociale,
dhe natyrisht janë element të cilët do donim që t'i kishim vendin tonë. Dëgjova që hungarezët nuk donin të largoheshin nga vendi i tyre dhe të rinjt hungarez nuk largohen nga Hungaria për të shkuar diku tjetër për ndërtuar të ardhmen e tyre, por jetojnë, punojnë, qëndrojnë këtu, ndërtojnë familjen e tyre. Natyrisht që ka politika sociale të cilat mbështesin lindshmërinë. Ndërkohë që ne në Shqipëri sipas sondazheve të fundit edhe të publikuara nga media, jemi përballur me fakte kokëforta. Për herë të parë në vitin 2021 kemi parë që numri i vdekjeve është diku 3200 e ca, më shumë se sa numri i lindjeve. Shto këtu dhe boshatisjen e vendit, popullimin e vendit dhe po shohim që vendi ynë po plaket në një mënyrë shumë të shpejt, edhe kjo historia e plakjes së moshës tonë në vendin tonë, në Shqipëri, do të përkthehet shumë shpejt, natyrisht edhe në një bumerang të madh që lidhet me si do të furnizohet gjithë sistemi fiskal për mbështetjen e pensioneve, si do të furnizohet sistemi shëndetësor e gjithë hallkat e tjera të sistemit tonë shoqëror. Pra besoj që herët avon ne duhet që ti trajtojmë këto çështje, të cilat kemi gjetur në konferencë. Absolutisht. Në një emergjencë që